Përshëndetje miq, unë që po ju flas jam Eduard Simoni. Ju kujtoj që jeni në kanalin Vision Ship. Mos harroni të na ndiqni pra në YouTube, aktivizoni zilin, na ndiqni edhe në Instagram dhe Facebook, gjithmonë me emrin Vision Ship. Sot me këtë video duhet ju tregoj se si të ruajm foto dhe video, po ashtu dhe dokumenta pa limit pra. Ju mund të ruani në serverat e internetit dokumenta pa limit krejtësisht falas. Pse bëhet kjo procedurë? Në qoftë se ju prishet telefoni ose kompjuteri, pra memoria e brendshme, në qoftë se thyhet ose hin ujë ose diçka tjetër ka një problem, ju mund të humbisni të gjitha fotot dhe videot që keni, pra kujtimet tuaja. Është e mirë që t'i ruani në të gjitha programet siç është Google Drive dhe Dego apo programet tjera. Sot duhet ju tregoj se si t'i ruajmë në WhatsApp. Atëherë, për të ruajtur foto dhe video në WhatsApp, duhet të krijoni një grup. Atëherë, krijoni grupin, vendosni personin që dëshironi, emërtoni grupin, foto, video, si të doni juve. Unë po bëj prova, sepse e kam të krijuar. Në momentin që keni krijuar grupin, shkoni tek grupi, eliminoni personin që keni vendosur, pra, personin tjetër. Tani grupi është vetëm juaj, nuk mund ta shoh askush tjetër përveç juve. Pra, të grupin personi tjetër është shef, por nuk shef gjërat që ngarkoni juve, sepse e keni eliminuar atë. Tani ju mund të dërgoni foto në këtë grup, video, sikur një chat, sikur jeni duke nisur foto ose video me dikën tjetër, pra. Ju kujtoj që fotot dhe videot keni mundësi t'i dërgoni me mallësi originale, pra, dërgoni ato me mallësi originale, për t'i ruajtur sa më mirë. Për këtë video kaq kisha, mos harroni pra të regjistroheni në kanalin e ton të YouTube-s Vision Ship, aktivizoni zilin. Unë ju falenderoj shumë, miru dëgjofshim dhe miru pafshim në video tjera.